për të fokusuar pak të vetja onë dhe për të bërë një analizë të shkurtër të vetës tonë, unë besoj që duhet të shofim nga e tashmja dhe për të dhe një opinion për të ardhmen. Ideja është ku jemi ne në këtë moment, duke u bazuar paka shumë të gjitha rezultatet e së fundmi të National League. Kër ne kishim dy kundështar, që kër fillojnë National League, ne ishim të pa diskutuar në vënd parë. Pas përjashtimit të Rusis, opinioni ishte që ne ishim të pa diskutuar në vënd parë. Ndërkoj që realiteti për i të vërtetës ishte totalisht ndryshe. Ne patëm një kundështar si Estonia, që përmendim tim atë që u dha në fushë të lojës, jo atë që në Islanda, më falë, atë që u dha në fushë të lojës ishte paka shumë e barabartë, dhe patëm një kundështar tjetër si Izraeli, i cili përmendimin tim nga dominojnë të dyja ndeshit, në pjesë më të madhe të kohës. Që që duke parë tashmë, duke parë këto rezultate të National League, duke ditur gjithë situatën e ekipit tonë momentalisht, duke pasu parasysh gjithashtu që ne mbaruam një kompeticion jo të suksesshëm, dhe në këtë moment kam përshtypjen duhet të ishin, ose ata që janë përgjegjës të kësaj gjëje, duke menduar kush do të na ndrejtoj. Kam pak rezerva në këtë drejtim, dhe me gjithë respektin e madh, ashtu si tha dhe profesori në drejtim të trajnerit, të rejës, i cili për eksperiencën që kishe, për gjithë atë çfarë ka kaluar, për mendimin tim, duhet të ishte... Fakaj, me këtë grup lëtarë që kemi në sot, me këtë rival që kemi... Më lutem, leta mbaroj të thelbin, se aty do dalë. Më posma leta mbaroj, aty kam për dalë. Mendoj që dreja, pas gjithë kësaj kohet i gjatë që a i ishte në ndrejtim, nuk arriti dot as të kryoj një bosh skuadre, nuk arriti dot që kush mund të më thoj këtu, kush janë 5 apo 6 lëtarë të cilët i kemi në boshtin tonë dhe janë ata cilët... Pyetje me spec për Fakën. Pyetje me spec për Fakën. Bogat. Si ndan Fakja në përqindje përgjegjësitë e dështimit tonë në këtë edicion? Midis federatës, rejës, ekipit. Me përqindje. Atëre... Pa analizë, përqindje, s'kemi ko. 30-20, që gjërësh? Unë mendoj që... 30 me 30 ekipi me trajnerin dhe 20 federata. Go plus, dashurmiq! Dhe duhet rëgjit e për Fakën. Në fund, ja ku jemi. Në duhet për energjit. Pasaj bje që kam diqka, vedhëm një analist të shkurë të pëse. Dhe analizosh, po të pajmë qik energjit. Dhe anë të në e go plusi. Për gjithë e dim që sekreti në prodhimin e pijeve energjike që ndronë të eksilësia e burimit të ujit, tash më vjen fuqishëm në trek, pija mërë energjike Go Plus, prodhuar enkas për ju nga burimet eftota të qytetit historik të PES. Go Plus Day apo Go Plus Night, zi dhe vetë cila të përshtatet. Rëmbe dhe sfido vetë në imbushur me energji dhe adrenalin, vetëm me Go Plus, nuk ka mundësi në zgjedhje. Go Eger or Go Home. Gëzuar të shumish me Go Plus. Fakaj, do t'a bëjmë një gjiro apo t'e thush direkt... Jo, vetëm sa t'a mbaroj që mos... Pse 20% 30-30? Sepse, mendoj që ose... Se them gjithmonë federata, po më besoj që ne dim jem gjithë të qartë, se aty ka vetëm një njeri cili e bën përgjithën e trajnerit, dhe kjo përmendimin tim në përgjithësi është e gabuar, sepse kjo është një zgjidhje teknike i që kërkon njerëz më teknik. Po përsa ko një njeri ka 20 vjetë që merë përgjithësin për të bërë një përgjithje teknike dhe nuk mban asnjer përgjithësi për zgjidhje teknike që bën, atëherë unë mendoj që faji kryesor është aty. Pastaj e ndaj 30 me 30, sepse gjatë gjithë saj periude që është për gati situash 4 vjeqare, ekipi dhe trajneri nuk arritën të gjenë gjurën dhe koordinit.